Zërat më të fortë që të njohim firat në mënyrë. Kemi një që e mbaruar. Edhe ne. Ora jeni se vonë të ngjall. Do tjetë një periudhe ndërmjetme derisa të kaloi të gjithë mesazhi i politikës tonë të re për fshatin dhe për zhvillimin e bujqësisë, të blegtorisë dhe zhvillimin rural në tërësi, që është që ne e kemi mbyllur me lojën e subvencionimeve lartë e poshtë, pa fatura, pa llogari dhe pa asnjë vlerë të shtuar, po vetëm mbijetesë edhe korrupsion, dhe kemi hapur një kapitull të ri. Do mbështesim rritjen dhe fuqizimin e sipërmarrjes në fshat, sepse duke mbështetur investimet tila, ne rrisim në mënyrë eksponenciale punësimin. Janë 2500 vënde pune që garantohen me këtë investim, pasi është një zinxhir i tërë, edhe me këtë investime në tërësi. Por nga në tjetër, mesajës po ashtu i qartë që kushdo naftën pa akciz, kushdo ulljet të vëshës për farërat, pesticidet e këshume radhë, thjesht dhe vetëm duhet bëjnë një gjë, duhet të ketë faturat në dorë. Dhe momenti që ka faturat, i merë të gjitha këto. Ne jemi tërsisht korrekt raport me gjithë sektorin, sepse çfarë jemi zotuar e mbajmë për këdo që i përgjigjet këtij kapitulli 3. Është një luftë e madhe në të gjitha frontet me një Shqipëri informale dhe banale që ushtyn vite të tëra duke vjedhur vetveten dhe duke mos i dhënë krah atyre njerëzve që realisht janë pararoja, siç është rasti konkret këtu apo siç janë rastet me skemat. Kemi dyfishuar financimin vitin e ardhshëm, do kemi dyfisht financimin për skemat, sepse duam ta shumë fishojmë punësimin në fshat. Përsa i përket pastaj inspektorëve të tatimeve, ne kemi ndryshuar 100% kahjen. Këtu dhe kudo ku ka një sipërmarrje, zot i vendit është sipërmarrësi. Dhe kush troket të dera duhet di si cilët. Por, një gjë, ju duhet në ndimoni. Duhet në ndimoni duke mos lejuar që njerës që s'kan lidhje fare me përpjekin tonë përbashkët, vazhdojnë të hanë në kurizin tuaj dhe në kurizin qytetarve. Juve duhet ti denonconi. Në ato raste që ne kemi pasur denoncime, automatikisht ata janë larguar. Kështu që shumë e thjeshtë. Nuk di kujt i thënë ti. Kryeministri do ta thotë, por me emër me mbiemër, jo kështu në përgjithësi në parim. Ato luftat parimore i bënit përpara, jo kur ishte me Partinë Demokratike. Tani kemi me emër me mbiemër.